E fillahi shekun fatiri se ma watil orf. Kështu kanë thënë pejgamberët, a ju dyshoni cili? A ishi kreju qedet, apo tani? Ti jeton ke 100 miliard qeliza. 100 miliard dhe 200 miliard qeliza i ka çdo njëri në trupin e vetë. Se ne rrim të në gjami, unë flasë edhe më në gjanë vetja si orator, ju rrini ka qedë, sa përdaj kur isha me i mjekë, një nga 10 mjekët më të mjetë zemër, se ta tregoj i detaj në udhve, tha i vetë mi organ, trupin e njëriu që është autonom, ku donë vetë. Ti donë me ecë, donë ngresh, donë lëvizësh këmbë. Donë me folë, do fillosh të flasësh. Asjerë se ke vonë zemër në punë, mos bo kështu gjinave, shtë lutem la dhe motër, bega tofti madhin zëmë. Mos bo gjinave me të madhin zëmë. Me gjino ka kryu zemër, dhe ajo është autonom me punon vetë. Deri sa t'japim shpirë, i ka për afërsisht 3 miliard rahje. Qo se neve do në kështë thonë, si shlëvizim këmbën, dorën, gjuën, venim punë zemrën, ne zëkshim ko asë flitrim të ku marrë vetëm e zemrën, se po pushoj ajo vdesin e lirë. Prandaj, e fillahi, shekun, fatiri se ma vati dhe rëkë, a ju dyshoni u quditën penga merët, a dyshoni ju në shpikësin e qeve dhe tokës, rëgjinafi madhë. Edhe e dyta, po qatë keqe ka me besu, ajo shumë i mirë. Me besu Zotin natyrshëm, do kuptosh që t'ka dashë që t'ka kriju, nuk ka si t'keqe, prandaj është gjinafi madhë mos me besu. Se, po e besova do vdes, mirë, atyre shife, se, po e besova vetëm mirë kam, pse mos me besu. Se jam dakord, po t'besosh dhe t'kesh në i kosto, në i risk, mirë me ndoje dy herë, po me besu Zotin vetëm mirë ke. Po ka gjo më t'mirë që me kuptu kusht t'krijoj. Kusht t'bëri t'parë në tokës. Shto gjo më tokë në ashtë nështru neve, pse? Se është Zotin mirë, falim dhe erit i madhi sot. Që të keqe, kjo s'ka risk, kjo vetëm taknaj shpirtin. I thojnë pejgamberët, a në Zotin shpikësin e qeve dhe tokës keni dyshim? Juridu, dëshiron, Kurani e thot, shpjegojnë dhe i gjo më të avancuar. E jekëfirë le kumë minë dhe në ubiku, a i dëshiron juve t'ju fali gjinafet? Kur ta besoni dhe tjeni ma atë, ju falë kusuret? O ju akhiru ku mila e gjelin musemma, pasaj ju jebë një jetë mirë deri sa ta keni e gjelin? Sa, vetëm mirë kam e besu Zotë. Besojni Zotin, së shpikë si qeve dhe i tokës, ju donë ju kanë kryu kryesën më të lartë. Donë t'ju falë i gjinave, sa i që beso Zotë, beso, o Zotë, e stak firë la, më falë Zotim, Zotë e falë. O Zotim, më nushë, më përmiso, Zotë e përmiso. Edhe ju jebë, thot, një jetë mirë dhe t'kënçme deri sa t'disni. Pra me besu të madhin, Zot nuk ka si risk, ka vetëm mirë. Dhe imagino pastaj kur ecën me mësimet ati që vetëm shkon në një progres të jashtëzakonshëm edhe të mirë.